Dhe mi pare gjithë shqiptarve e shtrim hartën në gjithë globin, ku janë shqiptarët? Pasta për gjithmonë. Po mi, por ne që jetojmë e shetit, ku da të shema të pasta? E si e mu mi basi, në Lot. Lot. Dhe gjota një, që të jemi të sinqert, Po? Ne në ashtë thynje. Jo, nuk isha i koncepti. A ju thymja, ne i kemi vanë sopën me skoq. A, po, po në më thymë. Ta të spjegoj unë, filloj këshu, tha Juli. Pse ju, se ne, e jona ka bazament, edhe është me gjërë, pse ju e keni ka i shtolli, keni thymë mes që është hollu me boj iksat mes? Jo, se kemi. A i ka bi, do? Edhe të shi, i thashu, ne nuk kemi thymë. Sepse e thash direktu, kemi edhe nuk është është e hollu, është thjesht, sepse neve nuk kemi bo bazament, një van direkt këshu, pa. Edhe iksat dalin, po të aveshre, pa. Pra ndaj është këshu. Jo, ju jeni thyrë, se i keni bo dhe ne, i hishim copa dhanash. Ne se kemi eq. Edhe kujtote se është e hollë, sepse ne i kemi thyrë makaronat mes. Edhe para se ta maste, i thash hajde bo bas me mu, se unë e dija që ne si kemi thyrë. No, nuk i kemi thyrë. Thjesht kur kemi vënë ashtu një, duke vënë ashtu pak, pak, pak. Po, po e kemi njit. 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 Edhe që ndohë të shi, ven ve bastin i thash, ti del nëse ne i kemi pre, o zotë nëse si kemi pre, dalmesh. Dal unë. Ka e kjo ishte. Po thonim që e do pësu shumë, Romi. Po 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 dukesh edhe në ftyrje gry. Nuk është mirë. Do kaloj, dal jashtë do apra. Të duhet i qikushim edhe për të majtë vetën debat edhe me qënë vigilente edhe me qënë fleksibër, s'puno të ruri pa ushim, o, Romeo. E di, o. Nuk jep 100% që në të me bo humore, me bo galat, nuk provon të ruri kreativitet, nuk provon fjali, nuk provon sul, ma si lojgjoje. Bije ritmi, bije. Ja, do atë anë i do atë Diamond. Mjera, po kërpudhat skuqura me gjalp, kërpudhave fut ju. I ke qef kërpudhat? Po bëjnë gocat me, po bëjnë makarona me, dama makarona me. Oke. Okay. Dama makarona me. Është qik shqetsuse, së është muaj dytë. Është shqetsuse së është muaj dytë, këtë dopsimi që përjeton ti, e kam përjetu lojtarët në fund. Në di. Jo ka ish herët. Donald i radim e pile në fund. 2 kile? 12. 12. Që fillim apo nga fundi? Në fund, kur doli, se minus 12 kile. Prandaj po e them, edhe i liri, ju theksun këto rudhat këtu, e majme një ram faqet, po nga fundi. Prandaj them është shqetsu së më vla. Po e mëse të kalej, po. Po 2 mujt e tjerë, qa do bësh? Do të futen faqet kështu? Ja me se da, da. Le më të fut panik, më, që bëni? Avash, dohash, dohash. Po tjetër, jo më dohash, ndore kam. I qik, shpesh, se edhe në është ngushtu stomaku, o? Pa. Dy kafshata dhe ngopemi. Është e vërtet edhe kjo, po thjesht më ullë. Kam shtu 7 kile. Shpesh. Po, 7 kile. Nga 56-57, 63-8. Okej. Shumë. Edhe nuk e shumë vete, e të në drejta në shullo. Shumë. Në fillim, do kemë humë shumë, në që u bona e mame, si ka e ka lecë. Nise, që po thonim? Po shtynë të ato... E shira për motër me një... Jënë të të që ke, jërë... Sot për shumë pati një reagim me mua që... Unë të folë me meritonin ajo futet. Unë të folë me shokën time, më përvërsi se kam problemet e mija me të. Qa halë i ke ti, moj motër? Qa halë i ke ti? Që futesh me diskutimit tim dhe atë ditë. Tani më, kur që ajo është pozicionu me i ka botë sa skenat vetat, nuk është nevojshme të futet ajo në debatet e tjerve. Se tashmë e ka pozicionu vetën, kupton? Tashmë e ka pozicionuar vetën duke i bërë sa skenat, duke i hapur kundër debate, duke u bërë kundërshtare me disa banorë. Ska më nevoj, Francesca... të futet si pyk në për debatet e tjerve, se now, she is e pozicionume, më kupton?
Në fillim, po, unë ja justifikoja, qatë bëjt tjetër kjo, thoja, ka arë një muj me vones. Le të futet si të futet që të bjerë një sy, ndryshe dojë për cilim. Dhe ishte okej, okay, ishte mënyra e dur për të lozur, për të rënë sy moto, që mos ta për cilin, mos ta hiqnin. Po tani ajo i ka disa kundështar, i ka Heidin, Vesën që është kap. Nuk e di kë ka tjetër se si mai pishtarin Franceskës. Po, së shumë... Me gjithë ka për të edhe, dhe me mu që i kam në tafër dhe me ty që i njëtë me gjithë. Së shumë e nevojshme të hytë debateve tjeve, duhet ta heqë si ves këtë. Duhet tjetë në lojnë e vetë tani, sepse është pozicionume. Unë po tem të folë me meritonin për qefin tim dhe më thamë, bum, futat, po qa donë, ti o gocë, ty për dhe nervët me u përgjish keq. Si përgjish e shkeq, të vjenë natyrshëm. Tash qa donë, qa lidhe, po unë do futem, do komentoj. Po rrio gocë ma e venin tatë. A të futem unë ty, jo. Se kuptoj ku do me dalë, qa donë me ba. Është për t'ja bërë në t'një të mënyrë që t'zej menë. Jo, me ja boj, me bëhet me nerva. Është për t'ja bërë në t'një të mënyrë dhe t'i thush po ti ku futesh në debatet e mija. Që t'zej menë, në eksperiencën ti me një zemër, kanë zënë mëndë njerëzit me mu, kur unë jo am sjell një loj si që janë sjell ata. Kur thoja, more mos e bëj më këto, more mos e bëj më këto, more mos ma kërko më këtë gjë, nuk zini menë. Kur jam sjell një loj, o, po pse ma